Na e dhënë këto tre ekuacione, 2x katror plus 12, 3x katror minus 4, x katror minus 5x plus 8. Dhe na shton që këto tre ekuacione janë barabarta në vlerë. Gjeni x-in. Barazojmë këto dy ekuacionet e parë, se me që ne kanë thënë që vlerën e kanë barabartë, këto mund të barazohen këto dy ekuacione. Dhe nxjerrim x-in nga ky barazim. 2x katror plus 12 barabartë, sipas ushtrimit që na është dhënë, me 3x në katror minus 4. 2x në katror, nxjerrim x nga një anë, minus 3x në katror, barabart me 12 del minus 12, barabart minus 16. 2x minus 3x është minus x në katror, barabart me minus 16. I shmëzoj me minus 1 dhe sjell që x katrori barabart me 16. Atëherë del që x-i barabart me plus minus 4. Se është në katror dhe ne nuk e dim që është plus apo minus shenja e kësaj. Sepse, kur kemi katror, ose fuqi qift, ne nuk mund të dim do të shenjen x, sepse del gjithmonë pozitiv. Se kur kemi minus 4 në këtë rast, shumëzim për minus 4, dy shenjat më lidhen dhe japim minus dhe minus, dhe japim plus. Dhe po kemi, kur kemi shumëfish qift, dhe javim gjithmonë plus. Kur është tek, atëre ne e dim sakt që është plus apo minus. Për të vërtetuar që është pozitive apo negative shenja e katrës, du të zëvendësojmë tek ekuacioni i tretë. Dhe në qëse vlera këtë ekuacioni, pas zëvendësimit, dele barabar me vlerën e njërës prej tyre, atëherë në themi që kemi gjithur me vërtet shenjë që duhet. Dhe zëvendësojmë njërë këtë vlerë tek kjo ekuacion. 3x në katror, minus 4, barabart. Atëherë, tu kemi x në katror, dhe më thonë si plus, si minus, nuk ka nevojë të bëjë të dyja forma, sepse dihet që do dali po plus. Kështu 3 herë 4 në katror, minus 4, barabart, 4 herë 4, 16, herë 3, 28, minus 4, 24. Vlera e këtij ekuacioni është 24, po ta bëjmë veprimin me këtë tjetër, del po 44. Ndërsa, për të parë shenjën, do zëvendësojmë këtë tek ky ekuacioni, njëherë me plus, njëherë me minus. Atëherë kemi 4 në katror, minus 5 her 4, plus 8. Kemi 16, minus 20, plus 8. 16, minus 20, i bi minus 4, plus 8, bërë me 4. Po të zëvendësoj me minus 4, minus 4 në katror, minus 5, që shumë zonë, minus 4, plus 8. Minus 4 në katror del po 16, minus 5 her minus 4, 5 her minus 4 është minus 20, minus minus 20 del plus 20 plus 8. Është barabar, 16 dhe 20, 36, plus 8, 24. Kështu që vlera reale është minus 4. Kështu që x-i barabar me minus 4.